vendim qeveria e Serbisë që ti vazhdoj targa. Po. Pra, se ne na u thosim të vazhdojmë. Se e merr këtë vendim. Po, sepse ka një presion ndaj qeverisë Kurti. Pse do t'i vësh targa serbëve? Pse po na mërzit Beogradin? Pse po na i revolton serbët? Pse po na krijon probleme me ndërkombëtarët? Po për çfarë po i krijon këto probleme me ndërkombëtarët dhe me serbët? Për të ushtruar një drejtë sovrane, nuk po e kërkon për diçka tjetër. Se ne kemi bë, jo kemi bë kompromis. Kemi bë kompromis, siç qejn. Pse s'po ushtron? Aki është. Ti ka emrat, ministri i emrat që shiqoni po më. Fal, shtyrja afatit targave. Gaza. Më fal, shtyrja afatit targave që ndodhi tashti. Quhet si një lëshim ndaj Kosovës apo si një lëshim ndaj Serbisë? Është lëshim në Kosova, që Albin Kurti në dialog kur prap, ti synon një marrëveshje finale. Po, që a bëri prap një lëshim. Pra, Serbia ka boni Serbis, ja boni amerikanë edhe shumë mirë ka bërë. Pra, për hir të Serbis, apo jo? Për hir të gjendjes në teren. Jo, për hir të Serbis. Për hir të kësaj gjendje. Tentativës në hir të gjendjes. Perëndimore për ta sjellë Serbinë nga perëndimi. Jo. Sepse kjo gjendje ka qenë gjithmonë. Kjo gjendje ka qenë gjithmonë askush ka guxuar të prishte statu quo politike. Albini po guxon ta prishte statu quo. Me kosto politike mund të marrë nëse kur të votohet, sepse shumë e thjeshtë të na mërzit na për votat e tij. Çfarë burri është ky? Sa do të heqë janë dy on. Janë dy on. Kush po e prish status quo? Edhe këtë ta duhet pasur kujdes. Do ta prish. Pse s'po e prish Vučići? Çfarë bëhet Vučići? Vučići s'ka zbatuar si marrëveshje. Sa po tham që Vučići po i urdhëron serbët në veri që të çojnë institucionet. S'ka pas asnjë integrim real adriatik. Po, kompromis ka qenë fals. Apo e prishim ne status quo apo Vučići në këtë rast? Jo, jo, në gjendjen e statu quo, raport me ndërkombëtarët duhet ta prishë Kosova, mendoj. Dhe kjo është lëvizja më e mirë për ta integruar veriun apo? Integruar veriun. Aha, okay, si? Për ta integruar veriun në mëshirën e perëndimit. Po prit, nuk integrohet brenda një dite. Kalon 20 vjet, dhe na rezultoi që veriu s'ka qenë integrum. Po 20 vjet pra. Rosti, e integruan veriun, morën pjesën polici, morën pjesën gjykata, morën pjesën prokurori dhe me një telefon ikën të gjithë. Ikën bre, ikën. E, po nuk janë të integrum pra. Ikën. Nuk janë të integrum, janë fllastum. PD-ja ka ikën prej kuvendi e prej një shteti pra, po, demokratik. Dënoi perëndimin. Po ka ikë. Po perëndimi. Qendrim politik, perëndimi e dënoi, nuk e mori me të mirë. Bojkoti. Situata, nëse më lejohet, po deri tani vetëm lëshim Serbisë, vetëm lëshim